and on 29 in Zvečan municipality, a big protest showed up, and trying to interpose between the parties, KFOR soldiers were involved in a violent protest. During the protest, many KFOR soldiers were injured by throw stones, improvised explosive ordnance, and use of weapon. It was clear that where people were trying to manifest and to protest in a peaceful way, but it was also clear that behind them was hiding some criminal groups just trying to attack KFOR troops. After these big protests, many soldiers from Italian and Hungarian contingent were injured by bars and stones and also explosive ordnance. At the beginning, there were 11 from Italian contingent and 19 from the Hungarian contingent. In the following days, some more showed up with minor injuries. They were not in threat of life, and after they were recovered by KFOR sanitarian and medical assets in the KFOR structures, and now they almost are transported back to their nations to have the medical treatment. On behalf of KFOR Commander, Major General Angelo Michele Ristuccia, he and all the contingent were proud of their behavior because they interposed between the parties, avoiding then something very dangerous, and probably Kosovo Albania and Kosovo Serbian life were threatened, and so one could be killed. After the 29th of May, NATO HQ decided to reinforce KFOR soldiers, sending additional troops. And starting from the 5th of June, almost 500 from the Turkish contingent started to be deployed in Kosovo. By now, the deployment is already finished. They are inside KFOR barracks, and they are training to be ready in a few days to be deployed when necessary and to support KFOR troops. They will be in Kosovo until it will be necessary. It is a prudent measure just to ensure that KFOR has all the means and all the capabilities just to face the situation where every single event could just escalate the security situation that at the moment is quite volatile. It is very important that all the parties refrain from unilateral action, because as this event showed, everything could escalate to a high level of violence, and it's very, very important that all the parties didn't take unilateral action without considering the risk and the consequences of their actions. In our opinion, both have to bear responsibilities, or for having taken this action without assessing the risk in the security sector, and the other side to react with the violent actions inside a protest that wanted to show only the disappointment toward the decision of institution in Kosovo. KFOR
is acting respecting the rule of engagement and is strictly about his mandate given by UN Security Council Resolution 1244 of 1999 to ensure a safe, secure environment and freedom of movement for all communities in Kosovo. I will take all the necessary actions to do it and to face all the security situation that showed up in this moment. KFOR is acting in an impartial way, and during this event, KFOR soldiers interposed between the two parties, avoiding that the two parties went in clashes, becoming a huge and more serious situation where someone could have been killed. It's important, it's fundamental that also everybody refrain from useless narratives, because in this moment only the dialogue between the parties has to be seen as the only way to resolve this situation, and is also KFOR duty to ensure the condition for the EU-mediated dialogue to go. KFOR-i ka ndërhyrë mes dy palëve për të përjashtuar një mundësi dhune që mund të ndodhte mes dy, dhe prandaj shumë e rëndësishme që të evitohet çfarë do lloj dhune, sepse dialogu është mënyra më e mirë për të ecur përpara dhe për të zgjidhur çfarë do mosmarrëveshje, dhe është detyrë e KFOR-it për të ofruar siguruar. By now, the situation of the protests that still are going on, however. That's our point of view, and this is what happened. And now I'm here to answer your question. Are there any questions? Yeah, I will start with RTK1. Situata pra protestuesit ende po vazhdojnë të qëndrojnë aty, dhe ky është një qëndrim i ynë. RTK2. Se çfarë ka ndodhur, dhe jam këtu tani për t'ju përgjigjer pyetjeve tuaja çfarë do që keni. Të filloj me RTK1, pra me RTK1. KFOR duty based on his mandate to ensure a safe and secure environment. In this moment, KFOR is monitoring the situation and is ready to react to any further escalation of situation. KFOR soldiers and KFOR units are trained and equipped to face any kind of situation in the security sector, and we will be ready to use Është mandati KFOR-it për të ofruar siguri edhe për të në këto momente po e monitoron situatën dhe është gatshme të reagojë për çfarë do lloj përpjekje për të eskaluar situata. Pra të gjitha ekipet e KFOR-it dhe të gjitha komandet janë trajnuara për të përballur me çfarë do lloj situate që ka të bëjë me sigurinë, dhe se ne jemi gati dhe kemi qenë të gatshëm për të zhvendosur të gjitha masat e nevojshme ushtarake dhe të sigurisë në rast se ka dhe ndodh një gjë e tillë e ngjashme. Pra cilat janë hapat e ardhshëm të KFOR-it është një gjysmë pyetje. Më mendoj që u përgjigja kësaj pyetje, por e përsëris sërish që KFOR-i po monitoron situatën. Njësitë e KFOR-it janë të vendosura në këto komuna dhe janë të gatshme sërish për të reaguar nëse ndodhin protestat e dhunshme dhe cënojnë situatën e sigurisë. Pra, njësitë e KFOR-it janë të gatshme për të bërë të gjitha mundësitë dhe të gjithë potencialin në dispozicion për të ofruar siguri dhe për të mbajtur atë zonë të sigurt dhe të qetë. In municipality of Zvečan. Do you know who is this
these groups of criminals in Mitrovica. I have another question. As we know, we have go out from the forces security of Kosovo, go out from the defendery of 23. How is your opinion for this? Ju përmendët që jeni të gatshëm për diskutuar me palët mirë, po si që dim ne të gjithë në teren pranë ato komuna ka dhe grupe kriminale, si që thuhet, dhe të cilat në farë forme po e kontrollojnë këtë situatë, edhe po e nxisin këto lloj protesta të dhunshme, siç ka ndodhur në ditët e fundit. Pra, cili është qëndrimi juaj për këtë? Dhe një pyetje tjetër është se the KFOR commander, Major General Ristuccia, is always in contact with all the actors. Muajin e fundit pra ka pasur një qëndrim, një deklaratë mes komandantit të fortit dhe kryeministit që nuk ka pas një lloj koordinimi mes palëve, pra të duhur dhe se çfarë do duhet të ishte, edhe si e komentoni si është situata tash sa i përket bashkëpunimit dhe koordinimit me institucionet e Kosovës. Pra, komandanti i KFOR-it është vazhdimisht në kontakt me të gjithë aktorët në teren, që i bjen që ai është në kontakt të vazhdueshëm me institucionet e Kosovës, me organizatat e sigurisë së Kosovës, me ushtrinë e Serbisë, pra me komandën atje, si dhe me gjitha njësitet që kanë të bëjnë me patrullimin e KFOR-it. To be deployed in advance in these municipalities, and as happened in the 29, we were on the spot and we interposed between the parties. Pra, deri para 29 majit nuk mund të them se ka pasur një koordinim të duhur, sepse vendimi ishte pothuajse i njanshëm i ndërhyrjes me forcë në komunat veriore. Po më vonë, pas këtyre ngjarjeve, ne organizuam për të vendosur si pararoj në këto komuna, për dallim për asaj që ndodhi në 29 maj, kur kishte një ndërhyrje të njanshme. Ka një koordinim, por por nëse ka disa veprime të cilat mund të ndikojnë për të skeq situatën e sigurisë, atëherë neve na duhet që të ndërhyjmë dhe të ofrojmë siguri, pra ky është mandati ynë. Sa i përket Defender 23, ku forcat e sigurisë Kosovës kanë marrë pjesë, mund të them që KFOR-i nuk është pjesë e saj dhe ajo është diçka që nuk na takon neve, pra është diçka që takon shteteve anëtare të NATO-s dhe ishte një vendim i të tjerëve për të që kanë organizuar për të ndërprerë stërvitjet të forcës së sigurisë, dhe kjo ndodhi për shkak të zhvillimeve të fundit që kanë të bëjnë me situatën e sigurisë. Dhe pyetja tjetër cila ishte? Kosovo Police, because it's responsible for Ishte qartë që qytetarët në këto komunat veriore shprehin gatishmërinë për të protestuar në mënyrë të qetë, mirë, po është pashtu shumë e qartë se pas tyre kishte disa grupe të organizuara që provonin që kishin për qëllim pra për të sulmuar, dhe është detyrë primare dhe është e policisë së Kosovës për të vënë zbatimin e ligjit në funksion, dhe pra për të reaguar për të gjetur këto grupe, dhe ka edhe individ kriminal të cilët duhet të identifikohen dhe të merren masa, mirë po ashtu jemi shumë të qartë sepse kishte edhe përpjekje dhe të qytetarëve për të protestuar në mënyrë të qetë, ashtu siç ndodh në çdo vend. Do një pyetje tjetër? No problem. It will be KFOR take the control on the North Kosovo. Say again, please. KFOR? Take the control of the North Kosovo. Control. Control, yes. If it's going to take in the future. In the future? Yes, in the future. No. It's not the objective of, it's not the
in the willing of KFOR. KFOR is improved its presence in the north because of this protest, because of this crisis. Pyetja ishte a do të merr KFOR-i një lloj kontrolli në të ardhmen të veriut. More than necessary. KFOR is Nuk është objektiv a military ose në vullnetin e and can KFOR-it për të bërë diçka të tillë, pra është vetëm i obliguar dhe u detyruar që të ndërhyjë në mënyrën se si ndodhi për shkak të situatës që ndodhi, por nuk është një objektiv për të qenë prezent. Në pjesë të Kosovës më shumë se sa që mund të jetë nevojshme. KFOR-i është një organizatë ushtarake dhe mund të vendoset kur ka një nevojë të caktuar për të siguruar dhe për të ofruar siguri, me mjedis të sigurt për të gjithë. Në këtë moment KFOR-i është prezent, por vetëm për ta ndihmuar dhe përmirësuar situatën e sigurisë në mënyrë që të mos lejojë të dalë sërish nga kontrolli. Privedeni pre nego što je situacija eskalirala. We asked about that two guys who was under arrested before escalation of situation. Pra është detyrë që të monitoroj dhe të përcjell në rast se ka një situatë ku mund të dalë nga kontrolli. Pra mirë po jo ndonjë objektiv tjetër për të marrë kontrollin sepse jemi një organizatë ushtarake. KFOR is not arresting. We have a footage of the two guys taken by KFOR behind, before initial clash between KFOR and the people on protest. Well, And they are two arrested and held by Kosovo police. yeah, because Kosovo police is responsible for, I said, for the rule of law, for application of law, and Është një pyetje jo e qartë që u bë nga një gazetare mediave serbe nëse janë arrestuar dy protestues apo dhe çfarë ka ndodhur me ta, pra zëdhënësi i KFOR-it thotë që nuk është detyrë e KFOR-it për të arrestuar ose për zbatimin e ligjit, pra është një policia e Kosovës për të zbatuar ligjin sa i përket element të dhunshëm ose protestues të cilët kanë mund të përdorin mjete ose dhunë në rast sikur se ndodhi herën e fundit, por nuk është një detyrë e KFOR-it që të merret me këtë, pra është detyrë e policisë Kosovës që të zbatojë ligjin. Nëse ata janë arrestuar, atëherë është detyrë e tyre dhe besoj që ata kanë mund të bëjnë ndonjë shkelje të ligjit, pra ka arsyet e veta policia, por nuk është detyrë e KFOR-it që të merret dhe të aplikojë masat e tilla si për këtë arrestimit. Detyrë e KFOR-it është vetëm të ofrojë siguri për të gjithë dhe të kujdeset që situata është në kontroll. Yep. Thank you. Nadologu AG. Ja bih postavila pitanje, ali nema tu prevesti. Znači, Yeah. pojačanje turskih vojnika koje je stiglo na Kosovo, da li će biti raspoređeno u opštinama na Pra ishte një pyetje lidhur me qëndrimet e kryeministit Kurtit dhe duket që reagoi, pra ndëhyri një nga kolegët e zëdhënësit të KFOR-it aty afër që nuk është detyrë e KFOR-it si komandë ushtarake të komentoj deklaratat dhe qëndrimet politike të asnjë zyrtari veç mas këtu në Kosovë. Turkish battalion, I said, already deployed in Kosovo starting from last 5th of June. Is in this moment is Pyetja ishte nëse ushtarët turk të KFOR-it do të vendosen në pjesën veriore të Kosovës. So it's Batalioni turk possible that it will be deployed in the north because now in the north there is pra vetëm se që ka vendosur në Kosovë nga 5-6 qershori, në këtë moment është duke u integruar dhe duke marrë trajnimet e nevojshme me njësitë e tjera të KFOR-it për të vendosur dhe për të marrë detyrat që do të caktohen në mënyrë që janë të përgatitur për të
përjashtuar çfarëdo lloj evolving of the situation. situate të re të krizës së sigurisë dhe edhe ekziston mundësia që ata edhe mund të vendosen pra në pjesën veriore gjithçka në koordinim me njësitë tjera të KFOR-it për të ofruar siguri për të gjithë. Pra, këto njësitë të rezervë që i themi, që i quajmë ne, janë të gatshme të vendosen sa herë dhe kurdo që ne e konsiderojmë se është e nevojshme. Këto njësi janë të vendosura, do të jenë të pranishme dhe që do ta përcjellin çdo ditë situatën dhe gjendjen e sigurisë dhe do të jenë prezent në Kosovë deri atë moment, pra deri në atë ditë kur është e nevojshme se ka nevojë për ta dhe në të kundërtën nuk do të qëndrojnë. 26. je specijalna kosovska policija ušla u zgrade opštine. Sikur se është komentuar në media, ka pas edhe një kërkesë pra dhe një për trupa shtesë turke, mirë për kjo do të vendoset në selin qendrore të NATO-s dhe do të merret një vendim në të ardhmen, pra ende nuk dihet. Special police enter in the building, and 29 when people start protesting, why KFOR didn't react in that time to prevent special police? The special police ne uđe u zgradu. Da spreči. Special police to prevent the special police to enter in the building in the first place. Jer ne bi došlo do daljih događaja da se to vide. Because if you intervene in that time, there will not be these consequences later. Well, on 29, pyetja është një gazetare të medjave serbe, nëse ditën kur filluan të protestohet pra në këto komuna veriore, pse nuk ndërhyu menjëherë KFOR-i, mirë po prit disa ditë që të ndodhte kjo. There were not, say, agreement about this. Nëse do të intervenojmë mbase në atë kohë, pra menjëherë me 29 maj, atëherë mbase edhe mund të evitoja që ndodhi më vonë. Ministri 6 maj ishte vendosur nga institucionet e Kosovës që kryetarët e zgjedhur që të vendosen në zyrat e tyre dhe nuk ishte ndonjë marrëveshje, ndonjë pajtim se përket me partnerët ndërkombëtar, pra ishte një veprim i njanshëm. Dhe kjo ishte pastaj një moment që dërgoi te një situatë e pakëndshme dhe pas përplasjeve që ndodhen, atëherë u vendos që trupat pra njësitë e KFOR-it të vendosen në këto hapësira, në këto komuna, në mënyrë që të evitohet ajo si çfarë mund të ndodhte me randa pra më e keqja mes këtë rast palëve protestuesve dhe njësive të policisë. Dhe ishte një situatë kur njësitë e policisë pothuajse u vendosën dhe u bllokuan në pjesë caktuara nga protestuesve, pastaj në mënyrë që të evitohej kjo përplasje mes njësive të policisë dhe qytetarëve protestues, KFOR-i vendosi që të tërhyj, pra KFOR-i vendosi që të jetë aty dhe të evitoj çfarëdo përplasje të mundshme. It just drove it to a violent, and the fact demonstrated that it was not a peaceful protest anymore, but was really a threat to all the population, the people involved. And the injury just showed that it was not so peaceful, because sërish është një pyetje në vazhdim e koleges nga media serbe që si ishte mundur që KFOR-i, pra ushtarët e KFOR-it të reagojnë të zhvendosin protestuesit që po protestonin të qetë dhe ishin ulur pra në rrugë. And our injuries are just the evidence of what happened during this protest. Është një situatë tjetër e çfarë ndodhi, sepse nuk kishte të bënte shumë me një protestë të qetë, sepse të lënduhet ishin më shumë nga ana e KFOR-it dhe kur fillohet të gjuhen
gur, mjete të forta dhe mjete shpërthyese, atëherë nuk kemi të bëjmë me një protestë të qetë dhe në mënyrë që të evitoj kjo, sidomos të ruhet jetën e qytetarëve dhe të njerëzve, atëherë u vendos që të ndërhyet në kuptim që të evitohet çfarëdo lloj fatkeqësie e mundshme. In the north, if yes, how, and if not, why? And the last one is Është një pyetje si e shihni situatën përgjithësi në Kosovë dhe veçanti në veri. troops will Pra ka të bëjë me situatën e sigurisë. secure the municipality building in the north. Yeah. So, as for your colleague, I will start from your last question. Dhe a ka ndonjë koordinim tani me njësitë e policisë së Kosovës për të The line, because KFOR is not acting, ofruar siguri në këto ndërtesa komunale, pra nëse po apo jo? but is acting in consideration of the security situation and how the crisis is Dhe a evolving. ka një afat pra kur do të vazhdoj KFOR-it të qëndroj në këto ndërtesa komunale? Pra ka një afat të vënë nga ana juaj? And escalate to a higher level of violence. Nuk ka KFOR një units will be afat të present. vënë, pra sepse KFOR-i nuk po vepron në një plan të bazuar, pra por po To avoid that something vepron of very dangerous mbështetur në një situatë të sigurisë, një situatë të re që ka ndodhur dhe is not a kërcënimeve të mundshme që vinë dhe derisa kemi një situatë të tillë që mund të eskaloj, që mund të ndodhë një dhunë e menjëhershme, atëherë edhe KFOR-i do të qëndroj. Pra, dhe nuk është këtu KFOR-i që të mbështes njërën palë apo tjetrën, ose të marrë anë, por KFOR-i është këtu që të ofroj një siguri për të gjithë. Pra nuk është një aksion ose një veprim i koordinuar me njësitë e policisë së Kosovës, por është një vendim i jonin në bazë mandatit mbi veprimet dhe mbi atë se çfarë ka ndodhur në terren, çfarë ka ndodhur lidhur me protestat dhe për ndërtesave komunale dhe ju jeni në dieni për këtë. You asked about general situation. So general situation, now the most sensible area is in the north under a Pra security ju point si of që view. keni vë The north municipalities. edhe re, ditëve të fundit vetëm kanë filluar të largohen disa tela me xhamër, pra për tregon që ne veprojmë dhe reagojmë varësisht se si është situata e sigurisë dhe në konform asaj, pra nuk ka diçka tjetër të koordinuar ose një plan ose një afat se kur do të largohen kur. Pra gjithçka ndodh dhe ne veprojmë në bazë të parametrave të sigurisë që janë atë pjesë. Sa i përket pyetjes së fundit lidhur me situatën e sigurisë në përgjithësi në Kosovë dhe në komunat veriore, ne besojmë dhe ne kërkojmë që ka nevojë për të vendosur një balans, pra një lloj dialogu mes palëve dhe kjo është më e mira që deri të arrit një lloj pajtueshmëri, një lloj marrëveshje mes palëve në mënyrë që të evitohet çfarëdo lloj konflikti i ri i mundshëm. Or higher the escalation of the protest. So the posture of KFOR A do units vazhdoj KFOR-i të vendosë ende trupa ushtarake në këto komunat veriore? also the situation seems to be more calm and the protest is not Njësitë e KFOR-it janë aty sepse situata e sigurisë është ende ndjeshme. will be there until there is some Sepse situata e sigurisë mund të, për çdo moment mund të edhe të eskalojë, pra mund të ndodhë një përkeqësim i situatës, prandaj janë aty. Normalisht prania e forcave të ushtarake të KFOR-it ka ndryshuar ditëve të fundit sepse edhe situata e sigurisë po ndryshon. Pra ne veprojmë gjithçka dhe në bazë të vlerësimit të vazhdueshme të situatës sigurisë. Pra ne, në momentin që vlerësojmë dhe konfirmojmë që kemi një situatë të caktuar, ne reagojmë dhe veprojmë mbi ato të dhëna. battalion and by now there are no additional troops deploying in Kosovo. Pra sërish një pyetje lidhur me vendosin e forcave
turke në kuadër të KFOR-it në veri. operating in the next future, and we will see how the situation develops. Okay, I think we have no more questions. So I think everything is clear. I will also thank you to participate to this press conference. Pra, nuk ka forca shtesë të vendosura në Kosovë, por është një forca rezervë të batalionit turk, të cilat mund të vendosen varësisht nëse ka nevojë për ta. Mirë, por nuk ka forca shtesë që KFOR-i NATO po vendos ose po sjell në Kosovë. Thank you. Bye.